49 vjeçarja Delina Çela nga Elbasani ka dhënë fund jetës para banesës së babait të saj. Policia tha se nga marrja e deklarimeve të familjarëve rezulton se Çela kishte shfaqur shenja depresioni pasi ishte në proces gjyqësor për divorc me bashkëshortin e saj. 22-vjeçaria Hava Sulkja nga Peqini ka dhënë fund jetës në rrethana të dyshimta. Nga hetimet e para rezulton se reja në banesën e saj ka gatuar dhe dyshohet se ushqimit i ka hedhur fostoksin. Lidhur me këtë ngjarje, materialet i kaluan prokurorisë së Elbasanit për veprën penale shkaktimi vetvrasjes. 18-vjeçari GS është paraqitur në policinë e Patosit dhe ka denoncuar 3 persona. Ai ka deklaruar se Antonio e Florentino F, përkatësisht 50 dhe 53 vjeç, si dhe Claudio S, 25 vjeç, në kërcënimin e pistoletës e kanë qelluar me grushte me pretendimin se u kanë ngacmuar mbesën e tyre. Pas denoncimit, materialet i kaluan prokurorisë për veprën penale, heqje e lirisë së personit, armbajtje pa leje dhe plagosje e lehtë me dashje. Arben R, 38 vjeç dhe 3 persona të tjerë janë shpallur në kërkim nga policia e Fierit të akuzuar për rrëmbim personi. Me një mjet të paidentifikuar kanë hipur forcërisht 26 vjeçarin FC, duke e dhunuar fizikisht si dhe e kanë lidhur dhe e kanë hedhur në një kanal. Mësohet se 33 vjeçari të shpallur në kërkim 3 ditë më parë ishte vjedhur lokali dhe si autor për këtë vepër dyshohet se ishte 26 vjeçari. Një vajzë e mitur nga Durrësi denoncon në polici bashkëshortin e saj. Nga ana uniformave blu nisi procedimi penal në gjendje të lirë për 21 vjeçarin Esh, bazuar në kallëzimin e bërë nga 15 vjeçaria që kishte mbetur shtatzën. Mëtej i Riu ka marrë vesh se e fejuara kishte ngelur shtatzën dhe i ka kërkuar që të hiqte fëmijën, por përballë refuzimit të saj, ai ka dhunuar sërish dhe e ka kthyer tek prindërit. Për rjedhojnë ngarkim të tij, materialet i kaluan prokurorisë së Durrësit për veprën penale, marrëdhënie seksuale me të mitur.